Mbrëmja e fundit të 2019-s në këndokë këngëtime në Vision Plus I takoi grupit Legjet nga Kosova Fisnikët. Edhe unë mora vitin 1980 si zyrtarisht në atë kohë me emrin Havaja Vrant, që do të thotë qielli I vrant. Fisnikët janë një pop-band shqiptar që u formuar në vitin 1980, kur në Kosovë mbretëronte atmosfera e dur për zhvillimin e rockut lokal. Grupi I dallon për një repertor të pasur, me këngë të kthyre në hit, përfaqësuese të muzikës së vërtet shqiptare. Këngëtarët e rinj interpretuan disa prej hiteve, ndërkohë që vokalisti Agim Gurguri dhe të tjerë zbuluan pjesë të panjohura nga jeta artistike e grupit, si dhe historinë e disa prej këngëve që ndonë së të hershme, vazhdojnë të mbeten të preferuara edhe sot. Se unë jam ajuj gubla. Edhe mbronë syja e fjallë zotri, garipi sa I djali me violina ti ato për repetitit ti, po unë të shku në shpe, ma tinglon të në vesh të në konë zotria. Vashtë të nuk e bëj një tekst që flet për dashurin, po që I dedikohet ose I drejtohet zotrisë. Po më qortoni, zotria juaj. Se mos me shfrytzuna gjithë këtë pasuri që I kena, po s'kena nevoj me morë muzik kërkujt, as turqve, as grekve, as amerikanve, as anglezëve, po kena tonë. Se ti ka erdhe nga fluturove, dhe parasyve mu vizatove, Këngën time e mbylli vitin me muzikën shqiptare rock për të u rikthyer në 2020-ën